Përshëndetje, dua t'ju uroj mirëseardhjen në emër të Unionit të Krijuesve pranë në Fondacionit Banka e Ideve. Mirëseardhët këtu në korpusin universitar Vitrina. Ju patët promovimin e librit me studentëve të librit tuaj më të fundit. Si u ndjet? Nuk kam fjalë ta përshkruaj, është pak të them, po ndava me studentët atë çka desha më shumë. Një nga punët e mia më të fundit, librin e tretë në radhë, me përshkrime dhe udhëtime nëpër Shqipëri dhe botë. Një pasqyrë ku është midis vetes dhe tjetrit. Njeriu sheh veten dhe më pas tjetrin dhe pastaj ndan kulturat, botën tjetër dhe individin tjetër. Një përpjekje për të ulur kufit, një përpjekje për të ndërtuar urat e bashkëpunimit dhe të miqësisë midis kulturave të ndryshme, botëve të ndryshme. Ky është dhe mesazhi i librit tim. Le të shkojmë pak vite përpara. Si u gjend Monika në ekran? Rastësisht fare, më vjen keq ta them këtë gjë. Ndryshe është sot. Sot ka disa standarde, disa kritere, por edhe media në atë kohë ishte shumë ishte foshnjë në fillimet e saj, të paktën ajo private. Liria e që gjeti Shqipërinë pas viteve 90, gjeti foshnjë në të shumë aspekte. Unë kam kënaqësinë që jam përballë jush, jeni një embleme Radio Televizionit Shqiptar, dhe do doja t'u kisha unë njërë në një intervjis më pas në kishet juve, sepse ndjehem shumë e vogël para jush. Unë nuk përmbusha ato kriteret që duan tani për të hyrë në një media, rastësisht mbuloja gazetarin ndërkombëtare dhe më thanë bëja një provë e cila u fitua kollaj. Me gjitha të keni qenë shumë e sukseshme dhe ju komplimentojnë për këtë. Nëse në një intervjist duhet të plotësosh 5 dubl vët për të qenë intervjista e sukseshme, ju kujtja dedikoni suksesin të uaj? Në drush familjes. Kam qeduar shumë ko nga familja ime, bashkëshorët e tim, djalit tim, të cilët më kanë mirë pritur, më kanë mirë kuptuar në qaste nervozizmi, në qaste mungese, më kanë dhënë kohën dhe lirim për të bërë kjo që janë tani. Nuk bëhet dot vetëm asgjë, suksesi është i ndarë përgjysëm. Të kthehemi pak te libri. Është shumë bukur kur ndan emocionet me pjesë të ndryshme të botëve, të njerëzve. Doja të ndaleshim në dy momente. Ku jeni ndjer me mbushur shpirtërisht nga një satisfaksion i këndshëm dhe në të kundërtën, ku keni ndjer trishtim dhe idhërim? Puna më jep kënaqësi dhe më bën të ndihem lehtë dhe ta përcjell ditën lehtë. Pastaj vendet janë të ndryshme. Unë mundohem të jap realitetin me të vërtetën e tij, por kur realiteti është i hidhur, unë e kam denoncuar atë. Unë nuk luftoj kundër kujt, nuk kam armiq, nuk bëj armiq, por kur e vërteta është me një realitet, unë jam me të. Edhe gjithmonë vërtetësia, dashuria, profesionalizmi, pasioni, unë do të thonja dhe kjo pesqja realizon atë suksesin. Kanë qenë parimet e mia në punë, liria, pasioni, dashuria dhe e vërteta. Këto kanë qenë dy shtyllat më kryesore, të cilat unë kam ndërtuar profesionin tim. Atëherë faleminderit që të kishim midis nesh dhe suksese. Faleminderit juve, ishte kënaqësi e jashtëzakonshme.